Mes ditën e tjeshme një zjarr përfshiu repartin e kirurgjisë në spitalin e Vlorës, por fatmirësisht pa të lënduar në njerëz. Si pasojë e flakëve u shkaktuan vetëm dëme materiale. Në vendngjarje u ndodhën menjëherë forca zjarrfikse, të cilët punuan me urtë të tëra për fikjen e zjarrit. Vijoi puna edhe nga grupi hetimor për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes dhe për saktimin e shkakut të rënjes së zjarrit. Ndërkohë spitali rajonal i Vlorës, në një reagim në mediat sociale, thotë se nuk ka patur asnjë problem për pacientët, sipas tyre ka marr flak aspiratori i një tualeti në dhomën e një pacienti, por nuk ka asnjë pasojë.